Në parkun e Tuzit u mbajt dita e tretë e panajirit të librit. Panajiri u vizitua gjatë gjithë ditës nga vizitorë të shumë, dërsa mbrëmja ishte caktuar për promovimin e tre libreve të autorit, Dr. Nail Draga, Debati i munguar, Shqiptarët dhe pluralizmi në Maltëzi dhe Masakra e Tivarit, Gjenocid kundër shqiptarëve, si dhe libri Kopilani me autor, aktorin e njohur, Qun Lajçi. Penalistët për promovimin e libreve të autorit Dr. Nail Draga ishin Vasel Siniştaj, Profesor Nikol Samaj dhe Robert Samaj, kurse për librin Kopilani të autorit Qun Lajçi, fjalën e rastit e pati kritiku i njohur Zia Vukaj. Të ndjekë në vazhdim intervjisen me autorët e libreve. Zotri Draga, ndër libret të tua përveç kontributit në avancimin e mendimit dhe veprimi politik, ju shprehni qarë shqetësimin e vazhdueshëm lidhur me statusin dhe pozitën e shqiptarve në malin e zi. Si mendoni, në cilin drejtim ka vajrur ky status në vitit e fundit? Në lidhje me këtë çështje, gjithsesisht me këtë pyetje të cilët keni parashtruar ju, unë këtë çështje kam trajtuar në hulumtimet e mia, në studimet dhe artikujt dhe në këto dy librat e fundit, të cilët në detalisht trajtoj këtë çështje nga periudha pluralizmit e më pas, duke marrë parasysh se pozita dhe statusi i shqiptarëve nuk është konform standardeve ndërkombëtare, pra ashtu siç e meritojnë popujt e ndarë, si shquhur për nërëqe pakisat komtare këtu në Maltin e Zi. Kryesisht ka të bëjmë këtu me qeshtjet nga fusha arsimit, fusha kulturës, përfajsimit, pastaj e prezentimit dhe përfajsimit politik, qeshtjet cilat kanë met ende të pa definuara për arsy se shqiptarit janë popull autokton dhe se të tilë meritojnë praktikisht të jenë të prezentuar si pas përqinjes të cilët marrin në kuadrin të shtetit të Malit e Zi. Nëse krahësojmë me përpara ligjin zgjedhor në Malit e Zi, cili një farë mënyre deri në vitin 2011 ishte mirë përshtatshëm për arsye se hapësira ku jeton shqiptarët në Malit e Zi prodhoshin 5 deputete, ndërsa më vonë pushteti i Malit e Zi gjithse shumica parlamentare eliminoi këtë të drejtë arritur edhe shqiptarët tani praktikisht maksimalisht mund të jenë të përfaqësuar me 3 deputet, por edhe kjo nuk do të thotë se është reale për arsye se në teori është një çështje e mundur, por në praktikë jo, duke e ditur se pushteti përmes partive të tjera të qytetare, pra partive malezeze, lufton për të përfitoj votën nga elektorati votues shqiptar, që është në kundërshtim me interesat e shqiptarëve në Malzi. Andaj në këtë aspekt unë mendoj se e ardhmja e shqiptarëve në Malzi është unifikimi i faktorit politik shqiptar, të bashkohen në një listë të përbashkët dhe në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të jenë një faktor, ndoshta edhe vendimtar në formimin e qeverisë së ardhshme në Maltëzi. Zotri Lajçi, si vendose dhe cila ishte arsyeja që u inspirua të shkruani këtë roman dhe të realizoni një tregim dokumentar ku ju shpalosën ngjarjet e juaja jetike dhe intime për të gjithë pasionantët e librave? Inspirimi ka qenë prej shitjes së Bastardëve, të romanit që kisha vitin e kaluar e që fatkesisht spata së si t'ja bëj dasmën, t'ja bëj promovimin zyrtar, sepse ishte pandemi dhe shumë të në rasteve ishin karantinë të mbyllur. Nuk lejoheshi, domethënë. Dhe unë zgjedha mënyrën time, shumë kopilianëse, shumë rebeluese, me dalë sheshëve të qyteteve të Tadheut, kryesisht të shtatorët e herojve, për me mujt me banë në një mënyrë, apo në një tjetër, një grim protestimin, të rebelimit tim, ndaj kulturës, ndaj artit të në përgjësi, po në veçanti ndaj fjales e shkrume, që fatkesisht, kohët funit nuk përfilet. Së përfilet poeti, shkrimtari, artisti, piktori. Dhe unë, me mënyrën time, duhen pas të ruajtur kurrizin të shtatorët e herojve të mëdhej, se i thash vetës, dikush mundet me msha, dikush mundet me murrejt, por me gurë nuk do të më gjujnë, sepse do të frigohen, se mos do të jetë pastaj si prapavi, se ka dasht me e një los, po e parafrazoj, sepse gjithë kune bona ta dhe mjashari të Zari Peziti, të Agim Ramadani, të muj Krasniqi e tjere tjere, dhe unë e gjitha këtë mënyrë me recitue,
me promovu vet, me fol vet për romanin, por me fol me herojt që dhan jetën për liri, që dedhen gjak për liri, po jo për interes xhepash, siç vazhduan pas tyne, shokët e tyne, me qenë komandanta edhe sot e 20 vjet pas luftës. Gjitha ato që mua ndodhen aty në sheshëve, e ato ishin shumë, sepse një gjatë të tillë, një rebelizmi të tillë, timin e bënën të gjitha qytetet kosovare, të gjitha qytetet shqiptare të Iliridës në Maqedoni, në Tiranë, Shkodër, dhe e përfundova në theftë Shkodrës. Ato ishin gjare të jashtëzakonshme, të cilat unë i prejtova në kurën time, unë kam kryq mes librave të romanit Bastardët dhe Pergamen e Djegun për mbledhjes poetike. Gjithë ato që mua ma dogjen zemrën gjatë shitjes, i shkrova aty në sheshin e shitjes librit. Dhe doli Kopiljani, prap si lloj proteste e një shitësit që nuk konsiderohet ma shumë se 100 rrugaq që i kemi të kastru ma të vathët e verdha në vesh. Dhe prap doli një roman surrealist, një roman jashtë konventës, jashtë kornizës të romanit klasik, që në fakt e ka krye personazh Kopiljanin Çunin, që ballafaqohet në realitetin e ditëve që ne i shohim, po ndoshta nuk i flasim, që ne ballafaqohem me to, po heshtim, dhe unë e kom zgjedhur mënyrën time, mos me hesht, me i pas gjithkun si personazhe në veprat e mia, sepse tek e fundit e marr përsipër me rujt fëmijën jetim, pra librin jetim. E marr përsipër me rujt emrin tim, librin tim, me çmu librin, pra artin tim, dhe me i vu vlerën aq sa unë mendoj dhe me e mbi vlerësu me një kusht që kur të blen librin 15 euro, 15 herë kam e mësha sepse kam ju duk shtrejt, por për atë pare që e ka pagua, për ato shame që mi ka bo, do të thot, pa hajde të lezoj spaku një faqe sepse i kom dhonë 15 euro. Dhe kështu kam kriju deshta, e zdeshta, lezusin tim. Kam depërtu deshtet, deshten, e zdeshten, me i bo diku 2000 njerë që i kanë marë librat, me i bo lexues të regullt të një autorit vënum, të një artisti me 200 role e 30 filma, por që në letërsi është shumë i ri, sepse janë 6 vite që shkruaj. Kjo është inspirimi, pra inspirimi ishin sheshet, rrugët e adheut, për me linë një Kopiljan. Me këtë mbrëmje, u përmbyll me sukses edhe panajiri i dytë i librit organizuar nga Komuna e Tuzit.